në lidhje me aeroportin e Vlorës, prokuroria e posaçme ka thirrur dhe ju ka komunikuar akuzat disa zyrtarëve të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendera. Ky veprim i prokurorisë posaçme është kryer për faktin se bëhet fjalë për parashkrim të veprës penale dhe duke qenë se është një vepër penale e cila ka afate të përcaktuara, me qëllim që kjo vepër të mos parashkruhet, prokurorët kanë nxituar të komunikojnë atyre këtë akuzë. Çka do thotë? Nga hetimet e deri tanishme rezulton se konsorciumi ose kompanitë që kanë fituar aeroportin e Vlorës rezultojnë që janë të paracaktuara të paktën sipas hetimeve të deri tanishme. Por duhet kemi parasysh që hetimi për aeroportin e Vlorës është një hetim i cili është mbajtur në sekret të plotë dhe deri më tani nuk kanë rrjedhur as emrat e personave të cilët u janë komunikuar akuzat, por duhet të paktën nga informacionet e fundit që kam arritur të siguroj, rezulton që kompanitë nuk kanë plotësuar kriteret, por kanë qenë zyrtarë të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, të cilët kanë plotësuar dhe kanë përshtatur kriteret për kompanitë me qëllim që ata të fitonin edhe koncesionin në lidhje me ndërtimin e aeroportit. Patjetër që në lidhje me këtë çështje, prokuroria e posaçme është duke hetuar edhe për vepra të tjera penale, sikurse është vepra penale e korrupsionit, vepra penale e pastrimit të parave dhe vepra të tjera penale siç është përdorimi i detyrës. Deri në këto momente janë 3 persona të cilat u janë komunikuar akuzat, ndërkohë që zyrtarët e lartë, emrat e cilëve janë regjistruar në regjistrin e veprave penale, nuk janë thirrur sepse kanë dyshime të përfshirë në vepra më të rënda penale dhe kanë afate për t'u komunikuar këto akuza. Por në thelb rezulton që koncesioni ose kompanitë që kanë fituar tenderin për ndërtimin e aeroportit të Vlorës kanë qenë të paracaktuara. Nëse marrim një paralele pak a shumë si rasti i tunelit të Llogaras, pra kompania ka qenë e paracaktuar dhe më pas prokurorët kanë gjetur edhe shkelje të tjera, të cilat lidhen me largimin e një kompanie turke. Duhet kemi parasysh që janë e qartë tjetër çështje kjo, po pyesim për këtë. Jo. Po të lutem, po sepse është në thelb e njëjta gjë. E njëjta është kjo. E njëjta është e njëjta gjë. Okej. Zoti Rakipi, që Magbo, dyja grupi dhe hynë në lojë dhe u futën në garë, do duhet kishin edhe një kompani të huaj, e cila ishte e njohur ndërkombëtarisht dhe kishte kryer punime të ngjashme. Pra kishte eksperiencë gjermane tani se Yda. Kjo kompani Yda Group ka ardhur fillimisht, është krijuar kompania TIA International Vlora, që është kompania që ka marrë dhe koncesionin, dhe menjëherë më pas kompania turke është tërhequr dhe ja ka shitur aksionet në 4.450 euro bexhet pacollit të Magbo Group. Pra do të thotë që edhe kjo pjesë që ka të bëjë me tërheqjen e kësaj kompanie, ka dyshime që ka qenë një ndër truket e përdorura për të fituar këtë koncesion dhe këtë garë. Kështu që në këtë aspekt prokurorët, edhe pse janë shumë të rezervuar për të dhënë informacion, skandali qëndron në faktin që në aeroportin që konsiderohet një vepër me rëndësi strategjike, që ka patur diskutime që është në zonë të mbrojtur e tjera me radhë në i dim protesta që janë zhvilluar ndërkohë, rezulton të paktën nga hetimet e deri tanishme që është një garë e paracaktuar. Tani detajet e kësaj çështje pritet të shikohen hap pas hapi sepse për momentin është duke u hetuar roli i zyrtarëve të lartë në këtë histori, por po ashtu edhe institucioneve të tjera, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për një institucion, por për të marrë miratimin deri në operim kalohet në disa institucione të ndryshme. Por është një hetim i cili tregon që me sa duket të gjitha garat në Shqipëri janë të paracaktuara dhe sidomos kur bëhet fjalë në nivele kaq të larta, sepse në rastin konkret investimi do të ishte rreth 104 milion euro. Më pas Ola mund ta shpjegoj nëse do të kishte fitim në 10 vitet e para do të paguante shteti etj me radhë, por këto janë teknikalitete dhe nuk është shkuar në këtë pjesë. Por pjesa e garës ka dyshime të forta sipas prokurorëve që është e paracaktuar. E para në do ik Klodi unë kam problem me mënyrën se ndonjëherë si i referohemi gjëra. I kam dëgjuar të gjitha debatet për aeroportin e Vlorës. Unë mendoj që ka pasaksi serioze në mënyrën që komunikohet kjo, për arsye se nuk njeh njëri tjetër më mirë se sa unë që njeh që nga dita e parë. Dhe unë s'kam folë asnjëherë publikisht për këtë çështje. Dhe do të keni kujdes shumë për paracaktimin. Për arsye se Klodi, në momentin kur po flet ti, kur është hap tenderi
për aeroportin e Vlorës ka qenë pandemi dhe askush në botë nuk ka dasht që t'investoj në për aeroporte, që as ka pas fluturime, as ka pas qëtë. Vetëm pak. Kontrakt me negocim të drejt për drejt, si që autorizuar. Po jo, po nuk mund të hapësh garë dhe pasaj të thuash, më që na erdhi njeri unë, i thash budgetit dhe balon ademit dhe kompanisë. Mos spekulat, lutem, mos spekulat. Të lutem, je ka flet, tash në njim... Jo, vazhdojmë bashkë, po qa kishe me Klodin dhe vazhdojmë tu. Vazhdojmë. Qa kishe me Klodin. Qështja se qëfar bëm prokurori, se si e shtron qështjen, është hulumtimi ti. Dhe fundin ata e di. Zoti Agjiu. Të mbaroj dhe vazhdojmë. Ju ndëgjova, Klodi. Po flas, as prokurori, që ka hyrë në qështje. Jo, Klodi, vish pak. As prokurori... Se më vjen zëri pak... Po, të lutëm, as prokurori që do ta filloj qështjen, as ti që ke hulumtu, nuk besoj që ka një ori ma shumë se sa unë që i kam të 2 miq dhe kam qenë fillimet të saja. Por unë as njëherë s'kam folë publikisht. As njëherë. Dhe për faktin se s'kam folë publikisht, me që jam prezent këtu, atëherë detyrohem të thoni që kini kujdes kur foli për procedura dhe për shifra. Të lutëm. Atëherë, unë besoj që sonte që ngen konflikt interesi, për sa kohë do flasë për një qështje që të dy aksionerët të lutem. Po unë ju të dhe unë mendimin tim, apo jo. Të lutëm. Atëherë, me sa konstatohë, nuk du të hymë të këto, po të lutëm, unë e kam për detyrim. E para, të lutem, Yli. Yli. Pyetja e zotit Rakipi, po do ta mbaroj fjalën, se unë tani për sa kohë... Nuk mund ta vazhdosh me thonë ti ki konflikt interesi. Po do ta vazhdoj këtë gjë patjetër. Nuk mundesh. Fjalia kur ti thush dikuj ki konflikt interesi, është problem. Zoti Rakipi. Jo, Klodi, mu se vazhdo tu. Mu se vazhdo. Po a the akuz, ki konflikt interesi. E that apo jo? Po a e the vetë? Qa thash? A e the vetë që janë Jo, i njofta, po kjo nuk është konflikt. Kam njojë dhe kam ishtë, për shpine kam me konflikt interesi. Konflikt interesi kur jam i përfshirë aty. Atëherë, e para... Ki kujdes që vlet me... Zotë Rakipi, mund të mbaroj fjalin? Jam shumë e kujdes me Zoti Agjiu, po si qëfar e kujdesi kur tu ki konflikt interesi? Qëfar kujdesi jo kjo? Pyetja e Zotit Rakipi ishte, cilat janë akuzat dhe kujt janë komunikuar. Dhe përgjigja ime ishte shumë korrekte dhe shumë e qartë. Prokuroria e posaçme, të lutem, mund ta mbaroj Ola? Mbaroj, të lutem që mos mbetemi shumë. Po je bajës mund ta mbaroj fjalën Zoti Rakipi? Ja, një sekond. Ta mbaroj Klodi dhe të vazhdon ti pastaj. Po vazhdon pra me batonin dhe po ja të thot Klodi dhe ta mbyllim se nuk do ndajnë ndjek të asim. Atëherë, Zoti Rakipi, prokuroria posaçme është institucioni që bën ndjekjen penale, ushtron ndjekjen penale dhe ngre akuza ndaj personave të cilat kanë shkelur ligjin. Nëse siguron prova dhe fakte për këtë. Atëherë, unë raportova mbi bazën e pyetjes tuaj që prokuroria e posaçme ka dyshime të forta dhe të arsyeshme që gara për aeroportin e Vlorës ka qenë e paraqituar.